fajsore, protestojmë për drejta tona, protestojmë e drejta për protestuar është në drejta themelore të njeriu, protestojmë për vetit, protestojmë për grupet kriminale, qaktojmë me listën e të kundetve Parti Socialiste. Ne protestojmë për shëndetësin falja që kënjen këj kryeministri, për mungesën e ujtë. Ne protestojmë për drejta tona që të mos largohemi nga Shqipëria. Shqipëria është e shqiptarve. Shqipëria është e jona. Ne du të mbrojmë. Mos provokojmë dhe mos lejojmë policit të provokojmë. Kemi marë leje dhe dhe në rëndër në të protestojmë për drejta tona. Do të përballim me regjimin dhe në fund për zgjedhjet lira të ndershme. Ne duam zgjedhjet lira të ndershme dhe që këtu të mos qeverisin grupet kriminale, po qeverisin shqiptarët. Shqipëria është e shqiptarëve.